Si qëndron e vërteta? Jeni në probleme financiare, pra nuk keni mundësi për ta... Ah, ta spiegoj unë? Po. Ashtu. Unë i kam lexuar të gjitha thënjet që kanë thënë, dhe këta nuk jam të vërteta fare, sepse ne e kemi porosit avionin personal për Hector Zenunin, ka ardhur avioni personal i kryqit kuq, kena pagu 15.000 euro në rinas, kena pagu garanci 25.000 euro për të futur në spital. Ky lajm që është dhënë në rritet sociale, në Facebook, nuk është i vërtetë, se ne nuk kena pare, ne kena pare kaq shumë, sa me gjysën e Shkodrës. Tash si është puna? Kena këtu në Tiranë një lokal që bën 400.000 euro në emrin e vllajt tim, Besnik Zenuni. Kemi në atje ku në resortin e vllajt tim, ku shpërtheu bombula gazit, janë lart mbi lokal hyrjet e pallatit, që janë në emër të vllajt tim. Hoteli. Janë 10 apartamente në hotel. Që deri ditën e djeshme kanë qenë hotel, ato kosovarët brënda në hotel. Pra ka patru pushues. Kemi 4 apartamente në Shkodër. Kemi 3 makina luksoze të vëllajtim. Pra nena, kush është ai person, ti, unë do drejtojnë edhe policisë, kush është ai person që në nëzirë neve dhe do me marë zhvat popullin e Shkodrës në paketin tonë. Fatmira, ju keni kontaktuar me mbesën tuaj, pra e ka bërë ajo këtë thirrje? Ja, ajo është nisur për në Turqi, aja nuk është në Shqipëri. Pra nuk... Aja shoqëron vëllain e vetë në Turqi. Pra nuk e ka bërë... Nuk kam si komunikojnë me te, kurse me këto njerëken, se kja nuk është nëna e ti. Po, po. është njerëka. Po. Se nëna e Hektorit ka vdekur. Po, nëna e Hektorit ka vdekur, me njerëken keni kontaktuar? Dhe ajo nuk jep asnjë haber, asnjë gjë, i ka, duhen snaflet, i kanë pagu lekët, janë pagu se s'fut kush në Agjibaden, tek spitali Agjibaden nuk t'fut kush pa lekë mëm, se i privatisht nuk jemi shtetin. 1.000 euro në ditë është pagba pagesa, kur t'kalojnë 30 ditat, atërës në qo se do t'a maj Agjibadeni më tepër, do paguim lekë tjera. Qa kërkon aja? Qa lek shkërkon? Prej kujti kërkon të lek? Prej popullit? Vlajem ka kënë biznesmeni maj madhi Shkodrës? Dhe ta që dali figura vlajtem dëbahet palacën e për televizione apo në për rjetët sociale, se s'pas ka lek biznesmeni? Ka 25 vjetë që është biznesmen, 25 vjetë që ka pagu taksa. Pra për këtë rast ju thotë do t'i drejtoni edhe policis? Pa, pa. Kush është kërë që ka qitë numër telefonit aty, kërkan lek nga popullë i Shkodrës? Mirë, Fatmira... Përse kërkohen këtë lek? Kërë unë kam... Benë më në shqitje, zotëni, vehet në shqitje një hotel aty. Që banë 100.000 euro një hotel. Një hyrje apartamentit banë 100.000 euro. A keni diçka tjetër për të shtuar? Ndo është apo... Po, kam diçka. Po, nësuj. I do t'i drejtojm popullit të nderuar të Shkodrës. Të mos japja asë një lek, sepse këj nuk është një fukara, një njëri pa përkrahje, por janë pronat në kam, e të shiten këta pronë, nuk di përse që kërkojnë paret, pra në populli i Shkodrës, mos jep një asë një lek, se këta janë mashtrimet, se kush i ka fut, të di drejtojmë edhe policist, të gjenjë se kush është e i numër telefonit, edhe e i numër bankar që kërkojnë lek. Fatmira, më falë, a kërkon lek fukaraja, zëngjini. Unë du me pastru figurin e vëllajtem, që nuk është fukara. Fatmira, falemderit dhe të shkuara Hektorit. Falemderit.